Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë Yuri Kim ripërsërit thirrjen drejtuar partive politike për të angazhuar kundër korrupsionit gjatë përzgjedhjes së kandidatëve për deputet. Përmes një postimi në Twitter, ajo citoi të nominuarin e presidentit Biden për sekretar të shtetit, Anthony Blinken, në seancën e tij para Senatit disa ditë më parë, ku tha se ne duam të lartësojmë punën në luftën kundër korrupsionit. Ambasadorja tha se paralajmërimi i njohur për masat ndaj zyrtarëve të korruptuar mbetet i vlefshëm dhe ndërsa partitë përgatiten për zgjedhjet, udhëheqësit do të mbajnë përgjegjësi për ata që garojnë nën flamurin e tyre. Ajo kërkoi të kontrollohen mirë kandidatët që të mos promovohet korrupsioni, të mos fyen votuesit dhe të mos minohet demokracia shqiptare.